fituar një pse? Së pari duhet të them që Sali Berisha nuk është thjesht individ. Sali Berisha është personi i cili ne të gjithë e dim tani udhëhoqi Partinë Demokratike drejt pluralizmit demokratik, demokracisë, është njeriu i cili e kanë pritur me ceremonit veçan dy president shtetet e bashkuarat Amerikës, arriti të siel për herë të parë në historinë e Shqipëris një president shtetet e bashkuarat Amerikës, njeriu që ka bërë reforma të mëdha që futi Shqipërin NATO e tjere tjere. Në këtë aspekt, edhe mbas dorëheqjes ti, Sali Berisha nuk ishte dhe nuk mbeti thjesht një individ. Sali Berisha ishte njeriu i cili vazhdonte të kishte mbështetjen e një pjesë të madhe të elektoratit të shqiptar, të djathtë, pra, por ishte përtej dhe kësaj. Unë e konsideroj Sali Berishën si guru për mbështetjet e vetë, si një person i cili pavarësisht se mund mos ketë asnjë post politik, pavarësisht se mund mos ketë asnjë post shtetëror, ai vazhdon të konsiderohet si një udhëheqës tashmë shpirtëror. Nga ana tjetër, Partia Socialiste që në fillimet e betejës me Partinë Demokratike dhe Sali Berishën u përpoqën dhe arritën të krijonin te Sali Berisha të paraqisnin përbinçin, po krijuan një përbinç nga i cili u trëmbën vetë parët. Ta shtë gjojë turin armikun perfekt të propagandës. Armikun perfekt, po një përbindësh që duaj u rryer, jo thjesht luftuar, po duaj u rryer. Dhe që ditërisht, me gjithë se kryuon si ata fëmijët, që kryuon një përbindësh dhe trëmbën vetë parët, ashtu u trëmbë dhe Partia Socialiste. Dhe kjo është tashiguar prej 30 vjetësh nga Partia Socialiste. Dhe unë ndoj që goditja ndaj Sali Berishës, pavarësisht formës, pavarësisht ato fakte që mblodhen që quhet, që krijuan një dorëse e tjerë, ishte për të goditur influencën e tij në atë pjesë të elektoratit të djathtë i cili është shumë homogjen pas Sali Berishës. Dhe për këtë arsye, mendoj unë, ndoshta kam gabim, pavarësisht se shpeshherë Sali Berisha dhe të tjerë kanë thënë që çne e goditën një njeri i cili kishte dalë nga politika, ishte një deputet që normalisht shprehte fjalën e vet, kanë deklaruar që në fakt Luzim Basha nuk ishte kryetari vërtet, po ishte Sali Berisha mbrapa. Unë mendoj se është ndryshe. Është ajo që ka Sali Berisha ka gjeneruar dhe vazhdojnë gjeneroj në elektoratin e djathtë.